Bon. Et pour moi, c'est adulte nord-extérieur. C'est une vête. Kjo më duket ka qenë 70-ën. 70-ën. U martu një shok joni i burgut, i Dado Bruna. Ka qenë antar organizatës tonë, me shok të vetë. U martu e në Gjakov. Edhe, nga thirë një shokëve mërë në pjesë ndarësëm. E ndarësëm, u propozue, bile këtu, në Nërman Brak, a i këtu është. Këtu për në, po. Po, edhe unë i djaj propozaj me dalë njeni, ishë një 200 dasmurë sa, me kërku e 1.000 të heshtje për Fazi Graqevcin edhe në respekt të burgosin që kishëm në përbuqje. E pa të arsyshme, më propozu më, dole onë, i përshëndet të dasmurët, jo bura praj dasëm, edhe kërkova që të matë 1.000 heshtje për Fazi Graqevcin, edhe në shetë respekt për shokë që kemi përbuqje. U kryja e punë, edhe me një rrugë halakat puna, atëherë burgosën. Burgosën. A ka foli ku shka të regu, apo që? Pa, u, ajo, u bo botnisht, pra ndarësmës. Botnisht e ju bo, e ty tërë ke ndarësën Bardhul Qavush. Aj Bardhul Qavush ka qenë kryetari i Gjyqit Gjakovës, erdhën gjyqë, dushma i kënë armeja, mizan dy vjetë burgë, dhe i majtë ditë më ditë. Pa të u burgosën e ljetri dhe tjerë. U burgosën ka një mujë ditë. Këto dy vjetë më bujë, më pejë i ka majtë. Po dy viti ka majtë pe, këto jo qoha me djetem, po është një thanje shumë interesantë. Dhe më thonë, po është sa brejnë në mësillës, që gjatë e kime dhe nuk në përmën një asë një anë, dhe më dhe përgjësim dhe vete, për shka u dhe mua, dhe nëse 30 vete ambetën pa u burgosur. Po, kështë, se fakti motra e në në mbras, u martu për hydat dhe vrungën. Jo ka qenë hera dytë kur jeni burgosur. A i bo një darsmen, në thirë të në shokët, po kështë e thirë njërës njoftë, në familjë Gjakovës aty, me sirë është e kështë thirë, po kështë pa duke ka punën me ta që është Bardhul Qavushi. A i Bardhul Qavushi ishte kujtari gjyqit komunalit të Gjakovës, a i faktisht kështë deklarua, edhe erë në gjyqë dëshmoj, u denua dy vjetë dukë. E tash, u qka ta që ka thunë në Nërman Braha, kënë jetime, të atur gjitha, unë nuk pranohu asosh. Aska... Po, ta që, ato e në të gjitha e në përjetuet, të nga dhe blebe sa zotën nuk du me folë për zemë të tida, se në kohën e shkaut, mu burgosë, mësë pa të tura, nuk kanë dole e punë. Nuk kanë dole e punë, po njeri gjallë nuk kanë përmenë, mu mi thënë 20 burë, të se da ti majtë atitë më ditë, kurse 30 i burgosën tjerë, i majtën ka një mujtë. Ishtë në burgu në pejtë, qëta qenë burgu i pesë? Po prap burgu i pesë, muna me thonë, ka qenë pak ma ndryshe se burgu i kohës të Rankovicet. Në burgu i në pesë, tash nuk ishte Rankovicet. Ishte një regjim pak ma ndryshe, për ndryshe ishte kryetari gjyqit bile erdhë, fatë, krezio. Unë edhe në liber kam. Ka qenë arrogante, ka qenë ashtu ndajnet burgosën për ti ka pas një sirënë të jashtë akonqëm. Gjaqe edhe, që blerë, qëta që më thirë, se vlajë ti e krenë kryzijo, resmi e kryzijo, mbaj i kam. Kështu që edhe kam mitësime ta. Po me krenë kam pas të parës me Ramburg, edhe gjatë relibën e parë, resmija e ka shku parathanjen, e krenë kryzijo ka bo redaktimin. Që regullë që është, liber, edhe dy jetë borë, kalumë borë.
vetmije. Vjen vite kënë qenë vetmije? Ja, ja. Aty kam majtë, ja, kam e të qenë 2 mujtë. Kam qenë, ja, 9 mujtë kam qenë vetmije. Dhe ma sa njëna erë kemë markë për ture, dhe me të kryumë, kryumë i shqinë e vazhë më dhije të onërë. Si është me qenë vetmije, dhe gjithë kohës me qenë vetmije? Po, provojnë e natë në shpitone. Hinë shpitone, më shile derën, vetëm 24 orë re, dhomë tonit, atë kur nëmë. Jetë e fështirë, jetë e të mërshme. Jetë të mërshme. Unë po të ndojëtën, atëherë kam qenë qëtër moshë, kam përjetumë, me tash me mdojë, tash me mdojë. Une, jo që faktishtë nuk e marrë shqime dhe marrë formë jetë, si atë e po. Fështirë është, jetë po që tjatë. Të fështirë. Ta është regullë, Burgu ka pas... Ndo këtë ka 15 minuta shëtitje një obarëkon, shëtitje ka 15 minuta, po vizita ka qenë... Ma ta e di unë, mujtë njëra, si komarë. Ka qenë vizita, Keni pas drejt me marrë diçka që ju kanë sjellë? Po. Diçka na sjellë si bishpije, po, që që edhe këto. Që motra i këbale, jo, që së mu pikonve të netë, para dyve dhe burgut, të na kruve, na bëshin diçka. Ka pas diçka për shumë që nuk është leju në marrë? Jo, për pak diçka o leju, nuk e leju gjithë që. O kone caktu me. Ka leju buk me marrë, do një salam, do një diçka që është. Absolutisht në burgun e parë s'ka pas. Vallaj edhe në pejë s'ka ndonë. Në pejë në ka ndonë, e këna pas të burgosën politikën i katolikë, kështë vra gruën edhe nuk është qitë vetën, ka dy shkun të nese. Ati pejë Italia që është në, ta që është për vrasë, i denu për përshatim, a për është pasën e nuk. Ati në i bëshin libra, ta që është fyda që e ledë, nuk në e bëshin libra. Po shënë këllë të kishin libat e bibliotekës. Edhe vishin, vishin. E pas lirimi për e burë të dytë, që shka vazhdu pas ta jeta për duën? Sigurisht kënë qeni gjithë ndjekon? Qërë gjithë ndjekon, po kam punua. Ta një jetën kam punua. Kërë jam rohën burë, kam punua. Kërë jam dalë për burë, me njëherë kam qërë të shohën, kam punua. Rova qëfësi. Jam shku në Turqi, edhe në Turqi, e kom hapë dyqanin, përshqit një këpuzve. Jam shku në Suedi, me njëherë kom hje. Unë e kom pasë princip jetësor, parën punë me siguru eksistencen, mas me konin varën për i dikujna. E tash, atër në Turqiku kam kalu, e kemi themelu e degën e organizatës, të lëvijës natural shqintarë të Kosovës e vijës e tjera shqintarë, dhe kemi qytë komiteti Hasan Prishtina. Aty, tanë kohën, sa kemi bëku, këna bëpru të organizumë. Të njëtë në gjarë, pasi kemë dojë në Suedi kam kalu, edhe atje kemi organizume një dekën organizatës, edhe ka bëpru dekën organizatës, faktisht deri në shtirimi në Kosovës. Ju ma herë të tregu që është jeni detyru në ndjargu, po para për akish, që ka keni bëpru dojës regullu të dytë, po. Ka qenë viti 72, po. Shtatë e një. Qysh kanë vazhdu këto vite, qëka ju ka detyru që ju në ndjaku? Qëka ka qena e fundet? Shqiptash, na kemë qëtë organizumë, u zbulu organizata. Kto? U zbulu organizata, organizata u zbulu në vitin, në vitin 1979. U burgos Shqeqashari, u burgos Hysen Garvala, tentu me burgosë të Jusë Gërvallën, edhe iku, kalu në Gjermani, u rëzikoha unë burgosë, kalu në Shqipni, ta disa shokë me të napet pa u burgosë, me të shasni që disa me të në pa u burgosë. E ju me qëfar dokumente këni dalë jashtë? Këni marë të dikujtë apo? Jo, Shqipni jem dalë, kam kalu kufinin. Kam kalu kufinin, me ta që ka dënë që kem kalu kufinin, Tereza kur falim e ta. Se Tereza në ka që dhe kufi, vlaj saj dhe borë saj marë, marë kulturë, ata më kanë qitë. Ma tonë kufinit, dhe kufinit jam kështë kalim, jam ka qenë. A ka posë në e problem për në kalim kufinit? Po faktisht me rëzgjit, rëzgjit e të për në, po kam kalu.
Jag kom, men på momentet kött burgunet, kött burgu i tre. Och jag fick tre nya på burgunia på. På nu kan passa mer av. Och när men vet jag kommer att ha vold vad mest. Eller när tror. Prej spis. På disse bara kom på att fatta du sjus. Nu dit du sjus. Eller fatta på nästa. Njärs man kan det munjärs. När Borås är funnit. Kis vid oss stått. Kanske doktor Ramadan Djema. Lajtina och Jim Djema och det är på båsa matna i kiptaret när brygas. Kanske doktor i spitalet på Kines. Det ska inte ut bara nu mår jag med bunden kontroll. Nu är jag med bunden kontroll nästa år. Jag har bara kontroll i mitt atom. Och det händer på Peres med OVS. Pakke sen också till en duvet. Och den ene är så att Kupadalim sånt. Att ha utbart med dagbord. Det är så att svunna medalj sånt när du med rama heret. Sen är det några pärskar när vi bor hos av någon sida. Och det vet man vet. För doktorin är in. Sim är krymponen på att ut på en ungefärsamhetal. Jag känner fan just nu. Är det mjöfta hit. Näset man gäst är en burkos. Vet du när jag är pergadit. Jag känner tjurspin. Att här är på att ut. När domnits slavet. Du känner att det är att ut är markmartoret. Det är på markmartoret. Eller tärskapten Teresa. Så vi då är på en paravålig kapacitet. Man vet det. För att vi sen nu kan passa med honom. Det tar 28 år att göra på bordet, kreditskattron. Kreditskattron är en passiv och ett på trauna. Och när med rambor. Med det så hade jag tjänat ju en mycket tjock. Det kan vara krasitjer, det kan vara tjock som jag har. Det är det som kan vara lukka finen. Det var lika pass med vetet. Med pass på borgåsna. Jag sa vad vet eller det. Det är precis som är lätt. Det är en massa dåliga kipning. Kallar jag är roka till vetet för sjuka. Jag vill säga att och du måste sända en skepning. Passar du måste sända en turki, nizmer. Det är så här regulon i detta. Men så ska vara att jag pratar ner sig mig, men jag pratar ner sig mig. Och det är bryt om nizmer och när det är nya. På att ut är det här ni är man till nedsätt nya till sig. Och så ska jag kort turki på här par. Du är pyt. Ni blev jahannigt av sin vän, kanske hela traktata, såg du. Tjona tö. Intressant, men som vi har faktiskt gjort av med familjen. På? Det är att kyrkan är där. Tasha, morgon blir det med familjen. Att jag bor i valet här. Så jag bor i valet tätt här, kvar på månader på båt. Men tack och men. Tasha, man får grunnet minne. Så, och när jag tog att det var 12 på grua. Så jag körde in med Javjet Kashmor, 12 när Jast. Det med det kan jag på mun. På, det har som så med på mun, det har svett eller mun. Men jag tog en pass med. Jag bara svem kan då ska ju nu. Men som kan då ska ju en bas, rim bas. Kem banjat, kem patun, kem chefnikem, banesa kem spia. Så är det ju så gott att kalla utan det. Att det är när Svedi och Vrashåk, då var det så gärna, och var det så att det är kung där såg det när han kan kunde just hur man kallar utan såg det. Det är det jag organiserat, det är prönt organiserat att det är. Att det är regulova dokumenten att det är Svedi, när Turki, gruja nog här, nu då, med hopp, min spiv, på kvinn, på kvinn, på kvinn. Edhe unë kalua në Zvicër, në Zvicër Gjermani, për Gjermanisë, për vendohë sa Suedi.
faqe i morë letra, se isha, kisha dokumenta që jenë përmë. Edhe, mas pes, unë i morë letra, dhe posa i morë letra, me një hapa një qanë, edhe aktivitet, edhe me kujni përmëvarë, e kërëm këtë gjithë mërë ka pasë apërën si kjetës. A ishtë në Turqi, a vënë së e di që këshin dhe budi kanë me ju vra, ju fa që shumë herë kanë këtë pasë? Po, të ashtë këtëm, Turqi, me të ashtë jemi shokë me tëmë, i ka marë katër banesa për me jenë Qerat Kavajsë, një Shukri Demiri, a i moshtë në të djeqarë kështë dalë në Turqi, nga Kumanova, me familje. I kështë kështë shkollimet e ishte bo polic, edhe vjen një njeri i Kumanova, dikon, të haj, edhe thëtë, po të pagojnë, thëtë, me në një muë me pru Sabinocen dhe kufin në Greqisë. Dhe përshëm për vetë që është kufin të Greqisë me në qurë. Sa ata kanë qenë të interesu me në kida puhe. Se kida pime, ata e deshin që me në kida puhe, është nuk i punë e vështë me mëra. Edhe mysën edhe kida mi gjitha, me qitë shokë që i kone për Kosovë. Edhe kë, vjen, edhe këto këtë libri kam, vjen ora 12 natës, 12-15 ore vjen, në të pazar për Istanbulet, dhe kështu të regon. Policia turke e burgosën atë, dhe Allah e një të patatirë dhe mund pyytje, e një bashnjak i shkuan policë. A jo, nuk ka, ta dilë të këbu, tha, nuk ka që ta bëshku, ka, tha, hala, a i vetë i treti kështë qenë, një i ikë, dy burgosën, dy të denojnë ka 4 vjetë e gjysë në burgo. Jo, ka qenë në shkak aktivitetit që e keni vazhduar dhe jashtë, në bashkë një... Jo, s'ka lidhje. Edhe mrena dhe jashtë. Me vra Sabino Cilën si anëmik. Po, s'ka vra këtë tjerë. Ka vra një Sugërvald. Kër vra një Sugërvald, atë në qatë kodeshtë me vra dhe mua, unë e pështova, po ka vra dhe këtë tjerë ka vra. Kështu që, a i ka qenë rast në Turqi. Masën e kanë qenë në disa herë në Suedi, ka qenë në Gjermani. Qim Rami ka qenë kë e Syri Popullet. A janë dënu, po më në këta ma herët, a janë dënu në vetë të gjithë? Vetëm këta dy Turqi që janë dënu ka 4 vjetë e gjysë, kurse e kjo janë dënu 12 vjetë burë. Ata tjertë, jeshtë e brede një problemi malë tash. Përsham njerëzit që njerëzit që jenë pështojshin për i tyjnë, ata kishin dhe farë lidhesh me ta. Atërë, me besë, na po të kaldojmë, kish kujdes, qështu, por me qitë e përgjyje në asmune me arru. Kështu që këta jenë burgos, dy të qisë dhe një këtu të jenë burgos, dhe jenë denua. Me 23 dhëtor kam qenë ndetru, më kam qenë ndetru më ljargu edhe kam arrit me kalu kufin e mishë. Dhe sa pas lukë të zvitë i 99, po, jeni. Po. U mi dërënëson krejt aktiviteti ju i jashtë, qka ka qenë ma konkretisht? Konkretisht, faktikisht, ne kemë formu dekët organizatës edhe kemi vepru në kodin organizatës. Të e ta qenë shamu? Po, edhe ato aktivitetet tona ka qenë përgjësi me propagandue qashën qëtare, me përgatit njësë për luftë e fundit. A ka posë dhe lidhje me këto që shkanë qenë këto të përqinë që e këto... Kanë qenë gjithë ato. Unë kam që kategorisht këndë në të përqinëshit. Kanë thonë, me të përqinësh, se rrëtë Kosova të përqinësh. Për Kosovë të me dhonë gjitha. Po ta është përshamë ka qenë reakcionin, familjen dhe bon familjen. 200 erë me aqë familjeve. Unë e kom që 2 familjeve. Kështë do mujë 400 erë kom qëmë. Dhe kom dimu vazhdim i kom dimu njerës. Edhe kom kështë, se dhe kisha mundësi të punë isha, kom dimu e njerës që kanë qenë nevojë. Familja nuk është bashku me juve? 12 vjetë. Ma 12 vjetë ka arta e të une, kemë bashku vjetë bashkë. Kërë qenë para luftës, kom duke faktu ka në të ju ashtë? Turqi ka arë gruja ka letë në mu 3 vjetë. Pe Turqi së këtu në Kosovë.
Nga 5 qicën kam paluë në Suedi, edhe atje kom jetu vetë. Edhe në Turqi kom jetu një vjetë gjysë vetën, pasër një parë 3 vjetë guja. Pas që kom kalu në Turqi, atje në Suedi, ta kom jetu, kajtë kam jetu 12 vjetë, me këtoj me atje 12 vjetë. Kam jetu vetën, pasër një parë guja, fëmija, familja, ta është një vajzë për me të Turqi, atje në Suedi, si i kam këtë kajtë Kosovë, një vajzë për me të atje, edhe ka dy djem. Që është ka ndiku të ju këto gjarjet në Kosovë që janë për shano prej 89-ës kanë fillu edhe ato greva terminatorve, demonstratat e ndryshme që janë bo? E tash për grevat e terminatorve, demonstratat të gjitha ato tragjike për ne ka qenë demonstratat të të njëshit, të cilat i ka organizu Serbia edhe banda kriminalin dhe Hoxhës. Me fakt, jam autori aty në gjarjeve. Kurse këto tjera kanë qenë një fillim normal. Kanë qenë një fillim normal. Pe marëm që rasin e minatorve. Kur minatorët, o dhe lajmë e një gumë televizion, tanë hinën minatorët dhe. A përnësh. E majtëm një tubim aty në Suedi, me si unë e 3-400 vetë. Do, unë ju thëmë pasi, ose të pasi ullit, mu të buna për do mrami me bisedu e me kështu, u qova dhe jam nërvoz nga natyra, ashtë për i sënë mua. A, që do dhina me hongër darta, ata në dhena me hongër darka, edhe mënyrë protestu se dole për i sadhës. Mas mi e ngajtëm, që këna si Haradina që përshim një mburë, që është ka denuat atje, na si Haradina, Gjabir Zharku edhe i ka qenë mburë, edhe një 5-6 shokë, ka ndalë mas mije. Vesh një fjallë më ka thonë, që ka po thuba të sabri? Unë po thëmë, jo që kësha dugohen me 5-6 punëtorë, me krejtë, i mpshjela krejtë. Ata në dhe në ngrevurie, ata në dhe grevurie, në ngrevurie. Me ty jemi basa sabri, jemi kësy, jemi ullë, kom kësh në tokë, aty top 27 vetë u banëm. Nesët 75 vetë u banëm. Edhe e disha mi ble, dy kanë qenë edhe intelektual, nuk i lash me hiheqë në grevurie, se ata e disha Kadri Osmoni edhe Ismail Lugova, mu marë me mjetë e informimit. Që edhe disha Suedisë shumë mirë, thash ju keni s'ka punë bëllë, që me ne e disha si Suedi janë të tërsumë. E ma te për o folë, o bozhurëm, o ne për televizionën, ne për kretë greve a jonë, që po solidarizohemi me minatorët e për. Tash, na një natë, faktisht dytë natë, na hinëm në grevurie. Kina nëjtë në grevurie, mas jëndalë në natër për dhejut, një natë ma vonë, ne në natër. Kon nën dita dhe dita, së amajtë në natër. Të ditë, qaqë. Një natë në ma vonë, ma shumë atje kina vajtua, greve në uri, si në solidarizu me ta. Zdo gjo që ka ndohë, gjo që bo, jemi solidarizu, kemi nga protesta, demonstrata, të naon të Evropës, që akë në Amerikë këna bo. A përvesh, për gjithë njëjarë këna bo protesta, këna bo demonstrata, këna bo. Bile, tashë, se kjo fryma e enverisave, sanisave, sot janë tjithë, të pashërushëm. Edhe kjo është interesant për ju ka ndaj. Ishëm organizuë ka një demonstrat në Stokholm. Stokholmi e Malmoja e këshem 700 km, po shkum për të në ube. Po tash, une apet a i robacepsi, i mora flamujve, jo hoqa yllin, krejt komplet. Jo hoqa yllin, edhe kur shkum atë, kur shu qiten flamujve, pa yll, a mërësh, një pjesë, o, një pjesë, i kanë, o, qyshtë, o, ne. Edhe u këtim, në Malma, ma dy dite e profesor doktor Femi Agani. Po, u vendoste profesor doktor Mohamed Shatri. O, është ndaj, një aktivist e shokioni. Ta shu njeset, që ashku në nëngjes, shpetinat e masa një adiktin për të bime, edhe aty ishe në mëngjesin e kriboj e gujet i a, po bisedujem. Ty e bisedujem, erdhen dy Stalinistë e verista, që kështë që i kena, një
ragi precisa, me një tjetër. Po ragipi pak ma i moqë, ma kongjodos, edhe ullu ma të, si u përshëndetën, ju drejtuën a i tjetëri. Profesor, e mi e gonë. A profesor, tha, a bon kështu? A qysh? Sabrina Vosilla ja ka hik flamurit yllin 5 rëmsh. A po pëse se këni hik jo? Qek që hik jo, se kështë hik Sabrina? Me të ta, ma ylli flamurin komptarë shqiptarë në këtë Evropë, dhe mund nuk ka pa mu. Pe që ati rastit, faktisht, une ja hoqa, profesor Agani e vërtetoj, mos se qiti kështë, së përmen kun. U po më intereson edhe të vitit e të nërë të tijt, nërë të nërë lufta. Dhe më thënë kemi qenë jashtë, po qështë e një përjetu jo? Une shqiptash, në atë ku kam qenë, shumë kanë qenë Shqipni. Se në vitin 1992, Sali Berisha, tash edhe e tash kumë një oftin, se kërë ra regjimi komunistë Shqipni, e Sali Berisha në pushtet, edhe unë rrunë ambasadorët. Erë një ambasador i Shqipnis në Stockholm. Na me shokë shumë e vizitumë, për me pasë qëka me pasë dhe zividi i shafi Shqipnije, ma të teshat vjetërume, ma të putë, ma të besharet, ma të gjitë e majtë në të bimë, edhe thyrë, erë ambasadori, edhe i thash djallë të kësha i di, thash shkoja, se përre që në 13 butike, përre që edhe shkoj e veshje, mathe, në reqër, udoj. Pra, ta i pukët ajt i tregon Sali Berishës, që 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 shërë, sabin o sjela, o sjela mirë me mua kështu. Edhe i më bon ftesën, për 28.9. të vitit 1992, më thirë mu, thët, me letër të gjerë, thët, mere kondush e hajdini, me se shenuat 28.9. po ishte për vjetore, ishte në që vjetore, që që ishte. Unë merë plan, shku ma të, pe atyt në Vlorë, u kryje ceremonia, nëjta 10 ditë në Shqipni, edhe e pa Shqipni, i bo Shqipnia. Që kësha lëmë për më nëzve të ndajnë. Po, dashnje ndaj edhe të shme madhe. Këtë që unë vitin e arshëm, 93-ën, kësha punu atje, kësha bu barë. Kësha dyqanë, 5-6 punëtor punë e që, me kësha punëtor për polonin e pejnë. Se unë po thëmë që në 92-ën, 93-ën, kërë kam lëmë punë, asë Shqiptarën, kësë Suedin, e kërëm kësë, ma mjësë, nuk ka që në ruën. Taj masë në e gjinja kam bosa, kësha dy punëtori. Edhe, mora pare, shkova në Shqipni, bleva të ruën në Tiranë, në Tiranë e rjesëllitën e vogël, unë e komaru villën e parë, tri kasë, sa dështë, në dërsë, në Arapaj dërsë, mora të ruën, edhe ti fillua punë, me ne fillua ndërtim gjatë, edhe sot jem ka punë, se kam nërë kur. Edhe, ndërkohën e lashtë punë në Shqipni, atje në Suedi, edhe të shuaj në shashkoj shavish, apo me punu për e shashkoj Shqipni. Edhe, kur e mora trullin e parë në Tiranë e rejë se litre vogën, edhe erë ndokoj shi atë, atë vele li, pa, ka i e, thash, gëmë nga Prishtina, a i po jetë në Suedi, nga Suedia ke arë në Shqipëri, për si nga Suedia, po Shqipëria është haleja, o shëni ku që është haleja, kë në dëndqetën me në këmë makinë, tha këtu a i tash me cinizm, tha këtu tha haleja, i thujë tha qenefi, tha, po po, Shqipëria është atë qenef, tha nësë Shqipëria qenef, unë jam krymë këti qenefit, po du në qenef të e me jetuë, për në parajës e Suedi se lash, shkova aty, po që është orëtit, kemë punua atër, kemë punua, kemë boha, kemë ashtu, por e tash, ku puna e luftës. Në vitin 1998, 120 Kosovari kom pasë shpijat e mija, që pa ta maru shpijat të pa ta mu. Në vitin 1999, kom pasë 114 Kosovari. Por krahu jonë ka qenë, krahu Ahmet Krasniqi, sa Ahmet Krasniqi, ka qenë i organizumë në 75-ën, prej me të Shatniqit. Ne kemi që për ështarë, pëse faktisht a i ka qenë një djani, brekullushëm, edhe i familjës të zëgjën i vodës e tjera tjera. Atëherë, Ameti, edhe Amni, një uhtë, personalitet, ishte kolonel, jo, një kanë gjithë Amni general, po ka qenë oficieri ma i shkallum në këtë ishë Vosavinë. A në partë e fatë, u vendosë atje në Kroaci, me Kroatë atje, edhe u zëgjadë ministëri, kë Bujar Vukoshi,
e mënoj ministrët e ushtrisë, edhe ato me kusht, i propozon për ministrë të ushtrisë, dhe të nëse e zjedhë një Sabinosi e ministrë e punët me nëshme, shëfë që të jashonë këshiltarë timin, dhe të unë pranoj, për njështë, dhe të unë nuk të pranoj kërë. Po pavarësit nga gjitha, ta në që ne kam qenë vazhdimisht kontakt me, se bile edhe një shpi e këm pas, një shpi dy katëshe, mjaftë e madhe, ato ja dërzova Ahmed Krasinqit. Se Ahmed Krasinqit tash shtabin e kishtë në Tiran, por bazën e organizimit e kishtë në shpitime. Edhe shpi unë një falja. Tash sa duhet, duhet, kjo duhet, me shqit, unë me shqit, edhe ato parëm ju shpërblej për luft. Faktisht, Kosovë ja bo dy lufta. Një luft e kam bo, krohjon. Kjo, Rifat Jashabli, e kje të qoj me fotografijetën, të unë vje vazhmisht. Mbajet mija pa të vetë, ata doktor të mi, e ke një thët dejtorin për para. Apo në të dhe nishën, unë e shkësha me shë materialin Stambol. Të unë kanë qenë Shaban Jashari, Hamz Jashari, Rifat Jashari, Rifat Jashari gjallësht. A mesh. Edhe fakt kisht, grupin e parë, mu shtruve, ne kena organizuar. Grupin e dytë, ne kemi organizuar. Me ka 30 vetë, grupin e 8 ne kemi organizuar. Edhe bile, grupin e parë kërë qumë, Ymer Berisha nga i kryke këto punë me Shtovar Mullodin, këshëm qokët njerë që i kryshëm këto punë, financimin i ka bo Bujar Bukoshe. Ma më thonë që a thonë, unë zdi që kush është e qka është, financimin e grupeve që i këna qumë me ushtruin Shqipni edhe kushtëshin, sa me që ka 30 vetë, duke me sigurin me kasane, me ushtrim, me oficerë që i ushtëshin, se nuk dëshin me kap njerë me qunë njerë në lupë, me thonë, ka pe qëtë pushtë, dhe që aty. Me punu njerë, me konë përgadite. Atëherë, bile kërë këthynë së pare, këj Berberisha është, edhe tha, kërë këthynë, tash, po më raportonë më tash, që ka botë, që botë? Ta batë, i qunë, i nërëqëm, i regullum, i vendosëm. Tha, edhe kalodonë të në tha, për dhëmë, edhe fërqin e dhëmëve, i okon blitë tomëve veç e veç. Musë të bo marak që i kina lonë në qaketës. Gjo-gjo shkojnë, një gjo-gjo shkojnë, të regu gjo-gjo shkojnë. Tani, lufta jonë ishë, një hapë rrugën Amerikës, NATO-s. Lufta e hashimave, e LPK-s, që në kom shku liber, kom liber dhe që blitë gjatë të që vëmë, puqi e LPK-s në lëvizin e demokratit vizionarë me të shkatiqin. Pse ata ju heqte, ata ju heqin bandat e Enverhoxhës. Kljosi, nësa kljosi e në aty, bedi islami, njerës e sigurimit e Enverhoxhës. Parasua dite e pashtë vetë me veshën në gjua mësui e pashtë, kljosi e akuzë, e mbrojke Rusin, e akuzëke Evropën, o vlavë jam dashën, se në komën e Shqiptarë kanë qenë, o motër mija, gjithmonë ka qenë dy linja. Linja komptare. Antisavogre kordoshe dhe linja komptare. Linja antikomptare. Linja komptare. Linja antisavogre kordoshe. Gjatë historisë, sot jemi aty. Sot të gjithë ata shqiptarë, që nuk janë me Amerikën, nuk janë me NATO-n, janë me Rusinë, janë me Sërbinë, me Sërba Rusë pasavidme. Kjo ka qenë që nga beteja Savrës, që i kam liber këto, i kam argumentu të njësë, dhe sa së më ka kundër më kush. To e në vërtetat, edhe sëtë, përsa unë me këta trimat e këto pequnë shëqata e Isburgosëve, për dikë, kjo është rëmë, kjo është shëqata e Isburgosëve, stalin së amerisë. Kjo e këqyrë të, a ka ku një flamur amerikanë, a ka diqka amerikanë, a ka diqka absolutisht, pëse këta jënë anti-euro-amerikanë. Këta anti-euro-amerikanë jënë deshte-zdeshte, pro-rusë, pro-sërbo-rusë, pasavistë. E vërte jetë ashtu. Vlau të jam i thëmë që ashtu, para ca njëtë më bona kërshpëto. Mërë me menë, unë këmë thonë, meri libra të ju, shkruni, i ka shkru 40 libra për adin dhe maqin, vetëm një fjallë e ka shkru kundër Stalinit, kundër Enverhoxhës. Korë, me oprek t'ju në Enverhoxhën. Konë thonë, ledojnë librat e Jakub Rasnicit, Hydajt Hysenit, Slatin Novosedhës, këti Jaravitit. Këtë librat që kanë shkru, e kanë vetëm një fjallë kundër Stalin dhe kundër Enverhoxhën. Korë,
Shqipnia, unë e du Shqipnin. Ja, unë e du Sabrin. Unë pse e du Sabrin? E du familjet teme. E du kombit tem. E du atë superfuqi botnore që ma siguran bijetesën, që ma siguran eksistencën. Se thot, dy libra kom shku për atë fishtën. Thot, atë fishta, pësë është një për gjeni matë nëjë që ka komi shqiptarë. Thot, jo një si popull i vogël, po asë popull i vogël, jo me boshtet, nuk ka mund me mbije tu për apat një shtetë fuqishëm që kam brojt. Dhe e formulin, kombi shqiptarë me egzistuat, i duhet një shtetë i fort, i fuqishëm, i qytetnum që ka interesin e vetë, me në mbrojt dhe me në majtë e kombë. Për nëjë që s'kemi egzistin, ishëm një nej rrëth 30 vetë, një mramje, me një mas luftës. Hyda e të sen ishë ullë këtu, që aty, unë e këtu, majtë i fjalimin e gatë, sigur se këta fjalimit kanë gata, a Fidel Castro 8 orë folke, majtë i fjalim. Edhe përfundoj, a kom frikë që këj faktorën dërkomtar, s'ka për intereset tona, ka për intereset e veta. Me njëherë mora fjallim, unë kom frikë që këj faktorën dërkomtar, ka arë për interesat tona, s'ka arë për interesat e veta. Se nëse s'ka arë për interesat tonë e veta, ka arë për interesat tonë, kur në shetë qëfar budal jena, qëfar ljop jena, shkan. Për dy orë vjen buqisi në fshin nga faqe e dheut. Po ku mund me egzistu pa Amerikën? Ku mund me egzistu pa NATO-n? Po këtu e në që mendurina. Vetë, besë e zotën, para sa dite pa taras, përshën një televizion, një emision televizion në televizion të Shqipnisë. Se i cilë kejmë. Edhe ishë disa akademik e disa doktor shkjencash. Kë doktor shkjencash tha, historia shqiptarë duhet mori shkrua akademik ju përgjecë. Pra jo, tha mori shkrua. Historia shqiptarë duhet mori shkrua nga fillimi, se fillim e marim është e falsifikume, është në frymën e linjes proslavo-greko-ortodokse. Akuzohet Kongresi Berlinit, akuzohet Konferenca Londrës, akuzohet Konferenca Versajt. Kam jo në qmenë, bërë në qmenë Albinët kunder vendimeve të, kunder Rambujes. Po këta nuk janë normal. Këta normal nuk janë. Qa bojnë Kongresi Berlinit? Më si në historinë, se me të tjetë, i kom thone për libra dhe emisioni për nga kujem të për. Unë e kur gjohë, veç dhe është tamim të gjuhë dhe qyshe keni gjithë Kosovë në pas luftës, se ta që në luftë, Po, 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 familje, jeni këtë në vjetur, takë në 89, në Kosovë. A në ndorë, me ushtirë Amerikanë, jem këtëja. Nesëra këmë takim me ambasadën Amerikës, vinë aty, në bajnë. Se më ka shpallë agenti Amerikës. Mërë, unë isha Allah jam, po unë në ti që është agenti. Se unë Amerikën e du ma shumë si Sabrinë. Se pa Amerikën s'kon familje, s'kon sabre. Njesa në ora një mëdhjetë, si me juve pata, sot një mëdhjetë, njesa në ora një mëdhjetë, bëjmë dhëtë me shku drejta tje, se më vinë këta të ambasadës. Ta shtë, është me të ukëm jetu në Suedija, jetu në Suedija. Suedija është të 600 vjetë. Ata gjdo gjash e shohet nga puna, puna. E ta shtë, unë si e marë, me njëherë këmë qërë firme, kom fillua ndërtimet. Ka filluar ndërtimet në Prishtinë, 36 ndërtese ka bërë. Në 7 qytetet Kosovë, ndërtese të para, unë i ka bërë. Prishtinë, Fushë Kosovë, Mitrovicë, në Malishevë, në Ferizaj, Gjilanë, edhe në Klokotë. Ta në Klokotë i ka bërë, i ka 5 ndërtese, 66.000 metrë katërorë objekti i ka ndërtu më aty. Pse? Të në këto palavra që miren e maj fjallime, mërë zotnijin. Gjeni palavra, këthenu punës, qka? Me zhvillu bujqësin, me zhvillu blektorin, me zhvillu industrin e cila përpunan prodhimet bujqësore blektorin, me zhvillu e minirë, me zhvillu e vendin, në gjdo aspekt, në gjdo dhejtim. Kjo është fitore jona, se Amerika në ka hek shkavën për Kosovës, Amerika në mbron prej shkavën, për njështë të gjitha palavra tjere në palavra. Unë së për shemën, veprimit, ato që i kom thonë për Albin Kurti, a i pe i realiza, a i pe i shërë, i kundërvjet Amerikës. Amerikan do gypa, Amerika, Amerika. Pa i e normal mërëtja, a i ki me të kryja ku, ku ne pithutja ashtu. Amerika, Amerika shpëtim
shpëtimi jonë, se pa ta fshihim nga faqja 10, atë që nuk ishtu. Ka thonë i madhi Konica, se tri libra një profesor i Tiranës ka shkruar. Sabri Magjuni në Osilla një Konici kohës tonë. Edhe i thash profesor, se kësha pa kur. Po këshin ma, këshin, se më ta ishtë burgos në edhe të Shqipni si market pa pagesë. Edhe ura but ka një profesor doktori, ja ki shkruar libra të mija. Edhe i më shkruar, mi ti di. Thash, a shkon kjo jam një jam i faj Konica? Tha, unë e kom shkruar, tha përgjësia i mi ashtë. Mirë, regull. Edhe, ai e shkruan, tash, kje për fajtë Konica. Që thot Konica? Thot, Zotin na krijoj, rastësit na shpëtun, po të kajtë na shkatrun. Kjerëse, fatin jon ka qenë. Sa kemi të nuk ka dhonë kushtë me kriju shtetë? Slavo Greket Ortodox, ka bëjtë mos mirë, mi fut njerës të vetë, me në shkatrun, mos me në lurë në bëjtë shtetë. O bëjtë shtetë, ato shtetë gjithmonë me përkrahin e faktorëve ndërkëmtarë, në kanë dimu. O bo shtetit, i kanë hi me shkatru shtetin. Nuk kanë mund me shkatru shtetin. Tani, qka po? Sarë jo formuesh ohesia shtetit, i kanë hi me fut njërës e vetë. Gjithë mund i kanë fut, sëd i kanë. Sin Tiranë, si Prishtinë, për fatë në tonë keqë. Kjo e fatësia jona. Drisa, dhe falënderit shumë për intervjistën, edhe ku është? Falënderit edhe për jush. Më besoni, ndryshe e kom para pa që e dy që kom qenë shumë dilem, a me ardhë, a më s'me ardhë. A shpa, e jenë të falë, që së është që me hubë do kohë. Po ju shpa se jeni me dëvërtet shumë serioze, në punë, e ju dëshërë sukses, ju dëshërë punë të marë, vetëm njerëzit e palodhen, që sulot me mu me prej filimi detash, këta të qojnë popë dhe qojnë komin për para.